Mëngjesin e së premtës është bërë ditur se ka shpërthyer kazanin në termocentralin Kosova A, saktësisht bloku A4. Kjo është bërë ditur nga deputeti i kuvendit të Kosovës Ferhat Shala. Korporata Energjetike e Kosovës ka dalë me një reagim ku bën të ditur se nuk ka vend për shqetësim në lidhje me operimin dhe sigurinë në njësinë e këtij termocentrali. Njësia A4 është bllokuar për shkak të një lidhjeje të shkurtër në kablot e matjeve. Dhe është vënë përsëri në punë në mënyrë të rregullt, thuhet në njoftim. Gjithashtu, u tha se ekipet e mirëmbajtjes janë angazhuar që nga momenti i ndaljes së njësisë dhe po punojnë për shqyrtimin e gjendjes me qëllim që njësia të kthehet në operim sa më shpejt.